Pas ndalimit që është bërë në shkurt produktit të datërit në gjithë zonën turistike të Lezhës, vijojnë kontrollet e inspektorëve të AKU-s. Shqetësim për kreun e autoritetit kombëtar të ushqimit, mbetën tregtarët ambulantë dhe subjektet e paregjistruara që operojnë në zonat turistike. Guzhinat e restoranteve dhe të hoteleve për sa i përket bregdetit, vijës bregdetërore të Shëngjinit, të Talës dhe të Patogut, janë në një gjendje jashtëzakonisht mirë si guzhina. Personeli që punon dhe përgatit ushqim në për këto guzhina është i trajnuar, është i licencuar dhe është me dëshminë përkatëse. Problemi më i madh është tregu ambulant ose tregtarët ambulant, të cilët operojnë duke lëvizur në për këta plazhe dhe ne nuk kemi mundësi e kontrolli gjatë gjithë kohës. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Lezhë apelon pushuesve dhe turistëve që të shmangin tregtarët ambulantë.